S'kom qenë mirë fare vëllai. Çuni i madh vjen n'shpi, sytë e kuqe, qesh me të gjithë, tallet me të gjithë, del ke lagja tallet me të gjithë. Pyta ke klubi, mos ka fillu rakinë më ja. Jo, e ku pi gjoj, më tha mu. Kur më vjen zysha gjeografisë në shpi, e nrej mësim Ramadono, e ve dorën ke Gjirokastra, ne shpreh dëshirën për të qenë ka Gjinokastra, e ne qesh, du të jem ka Gjinokastra. Ça më këtë Tiranë si shkartes tash? Vjen n'shpi tallet me mu, o ba, se si më dukesh ti mu ma bo, si fosi... më dukesh si fosilet dinosaurit, tipi vjetër. I them, Selvije çuni u ka çmen, i them, pa pa u ka çmen, këtë punë ke di, u ka çmen, mi them, e çova me ble dy punë te traponi, me thonë drejtën, katër herë u kthy ka dyqoni, ma bote për çere më dërgove ti mua, e se harrova. Ça mër kjo punë kështu, thash do ta gjimoj, e nomi u boft. Po i harrove tuja ti ma boni Selvia, u i harrove kur ke qenë i ri, e në qeshte. Nejse mo, iku ky dul për shpije, dula një herë ta gjimoj. Kur shof mu ke dera Lomin, Lomi o na 83 vjeç plaku mu i vjetër i mhallës. Më rrite mu ke porta, pa lëviz i them Lomo ome, ai më rrite mu si statuja e Jeronim De Radës, pa lujt. O Lomo ome, më shef mu ai, ku i fut një qeshme Lomi, ha ha ha, mu surrat mu. Ça e ke që qeshme, i them kaq për qeshëm unë, ti e për qajtë e Ramadono ma boni mu. Pa atë çunin e ketë papam, pim kaj dahon, tha mu me gjithë nipin tem dhe çunin tat. Po nuk po nrehem dot prej veni, tha jo m'pi fare. A po ma bjej gastare ujë, tha se plasa vape, me thonë drejtën. O Lomo po jina nëndor e Lomo i thash ço kjo vap nëndor po pleqni më thash hajt mo kush e di një tik me vrap një t'i bi gastare ujë qiti dhomët protez një t'i fut ke got ke gastare ujë O Lomo me çere bo kshu të lagi çik dhomët tha se m'jon tha fare tha po më duken si allçi n'gojë a më mirë nese masa neta tak ma mbau ja bote gjuhës Bote kështu mo si gjarpër, çfarë e ke? S'kam pështym, tha mu. Pa pi më pra ujë, më pi një të pi ujë, s'kalo as 5 sekonda, filloj të knu. E po u gadit, tha shyqyr. As 5 sekonda filloj të qajt. Ç'bohet më kështu, thash, pleqni më kush e di, kur ja këput lomi. Po ai Saddam Husseini e Ramadana me Fidel Castron, si s'm'erdhën për dasëm mu. Kur i pate ftu ti Lomo, a u martova unë javës që kaloj, tha. He me thash burrat këqij, mirë ja boni kocit Xoxe, tha, ja shiti automatikun kinez për fishekzjarr. A, a e ma men si erë se maj men, i thash. Pa i Enver Hoxha, tha, sa mirë ma pat ly shpine, ma mene? Si erë se maj men, e lo më të gjitha i me men që thuti. As vje më bojaxhi si Enver Hoxha, tha. A ti paske marrë dhife Lomo i thash po po iki unë njëherë të vrej këtë imin çare bohet ika me gjëmu çunin nuk e gjeta vim shpi çare të shifshe më rau shifte televizor ne qeshte Selvije çuni u çmen i thash bre pshef televizorin e po qesh pse be që ka çmen ça të keqe ka tha me pa televizorin e me qesh po tu qesh me televizor fik me tongër të mortit Çfarë thu më më tha mu, e përgjojshim të dy. Ai folte me çunin e të zonë kashtës në telefon. A ke letra tine? Po dzivan, a ke? Çfarë o kjo dzivan më? Ka mori palërizla të papame, i thote. Mos e ke fut me nej kurs spanjishte, i thashtë nuk dëgjona me. Çfarë thu më gamor, më tha mu të fus këtë kurs spanjishte, ky më zor fol shqip do harxhoj paret për këtë, u tha. Nese mo, kur në mesnatë bje telefoni, tak ishte çuni Lomit. Dane, Lomi na la, tha. Po shyqyr më thash që vdiq më më 84 vjet sa po na fëllishte më thash me ato tru që kishte. Blena dy paketa kur të vish ke shtëpia, tha nese. Paketa s'kishte rrugës, mora dahonin me dredh me qepi çuni. Një ta çu aty. Një ta çu aty, tak dredhin gjithë aty ke vakia, dredhin ka i dahon aty. As 5 minuta kur ja plas Qerimi me Qazimin. Ah, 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 që... Unë bo me shenjë, mos më se na fëllishe ti në vaki më ja, qere boni, aha, më shifshin mu, kur ja plas në Niko me Vasilin ka ona tjetër, aha, katër vetë aty, mos më so çuni lomit na fëllishet, Kur vjen e çuni lomit, ai më keq se këtoj. Ah, po këti ka vdek baba thashë po i martohet më. Çu u prish kjo dynjo kështu më. Ani ka gratë ishin tu qajt. Pushun ani kur fillun tu qesh në gratë më. Për zot në moll, ç'bohet më kështu thash. Vje Sania gruaja lomit. Lomo, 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 ça ke humë lomo. O sa Ça ke hum, lomë, ça ke hum, të kishe vdek nesër të paktën. Ngreu Selvia i thash se o jom çmen unë o iku lagja komplet i thash ngreu një të mur Selvien tu ec më rrugicë kur filloi në kjo temja tu qesh si lopë. Ça ke që qesh mi ça po menosha Ramadono po imagjinosh ai gjë. Ho jeri tha ça po imagjinoje sikur t'ishe ti ja bën xhinga Korça më tha mu. Edhe t'ja bëjshe Ramadono ç'ke bërë ndonjë gjë? U të dhifsha imagjinatën tate i thash, ku çka kjo menje kështu, futna në shtëpi, ku shoh çunin tem me çunë e zonit. Tak, po merrshin dy fletë dahoni, një për zgjati, një për zgjoni, formë L-je, po i njëqin. M'doqi me thonë drejtën, tak i e thithte njoni e qetri. Ma prishi menjen Selvia ja boni. Nje, ka arrit varfëria ku s'ba mora Madonna. Shife çare bëhet, tha, i cinare dy veta të shkretët, tha. Je, me thash, me, ne me çare të bëj, nese mo, me mjes në re, thash, po ike këne kalomi, kur më del zysha, më del zysha gjeografisë, Ramadana do të thomi gjo. Ha, foli, thash, çare bova ki. Po, po do ta them, po ha me foli thash mos ki gajle, ha. Çuni jot tha pik shumë Mariana, çfarë janë këto? Çfarë thumi, thash, jo vetëm çuni jot, gjithë klasa, tha, ato qeshin gjitha, çfarë thumi, thash, një të kthy do ta kisha myt me durët e mia, nuk i gjeta në shtëpi, hym në shtëpi, çfarë të shifshe, me gjithë pollomat aty shtrishin allakat. Bo me i tremu, vit, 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 qy, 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 vit, gnejo plluma tiq, mes pllumave i mocë e zezë. Që bova ki shpitra ma don kafshës për 2 km katror të afrohet në i mocë. Më rritë moca me pllumat më. Pa që jam odhe më jau. Bo me tre mocën, më dukte sikur qeshte moca me mu për zotin. Unë kam pa mocë me sy përqilljen e sy të zi, po mocë me sy të kuq vallai s'kisha pa ndonjëherë. I kishte udhë ky kapili, ty Mariane, i kishte bo pullumat lomsh fare, nuk u nreshin, moca ishte hapë në sparkat. Po unë ta disha se vishet vitet demokracia në shpi teme kështu, kisha kërku azil politik në Kore të Veriut. Ço më ky muhabet kështu? Ika në ashti se kina takim me prindër, ene nuk pysi më hos jon kalamajt me mësime, po ho, kon pi moe, çfarë të bëj?